O, shiko kush po na vjen. Do lozi me të opana? Po, si jo. O, më i ku topit dhe i lumit. Ua, këtu pas ka dhe të tjerë. Unë e gjitha një. Edhe unë i kam dy. Dy plus një, gjithsej tre. O, shikoj sa lule të bukura qenkan. Po, qenkan shumë lule të bukura. Ti nëmrojmë sa copa janë. Ja, një lule këtu. Ja, edhe një këtu. Edhe dy këtu. Gjithsej janë katër lule. O, shiko, tre autobus shkolle qenkën me nxënës. O, sa nxënës qenkën, do t'i numrojmë? Po, si jo. Autobusi për ballë nesh ka 4 nxënës jashtë dhe 4 brenda, gjithsej 8 nxënës. Shiko, edhe në një autobus më larg, qenkan 3 nxënës brenda dhe 4 nxënës jashtë, gjithsej 7 nxënës. Te autobusi i cili është duke lëvizur, qenkan 4 nxënës. Qenkan të gjithë së bashku 8 plus 7 plus 4 gjithsej qenkan 19 nxënës.